edhe Valentina. Kur i thash Valentinës, thash Kerel, Valentina, thash Elizabeta, do të me bo darsmën me gëzimin. Unë e budoll nuk jam. E, jam, qëre, 100% jam i sigur që Elizabeta ka pëlqim, jo, nashta jo pëlqim se fjallë e madhe, po ka qef me bo darsmën me gëzimin. Shkak i familjes, se ti kish thon baba vetë kish bën dorës me bordhën Elizabetë. Po, çish. Dash me bë me mua, po është punë e familjes. A çta shkoj me familjes? Me mua s'do kondor. Nena. Shkoj me familjes, kjo pi fillim. Ka hiç sosh. Ti kish zgjell. Po e di o bro, do të fol unë. I thash, masi smunësh me bordhën, bane dorës me gëzimin. Kjo holla vet jo, a ne ja koi notën tash. Po i bani ti tash, prapse prap besim kje tash, s'do me pun besim tonë në finalja. A? A e prevoj, moc tash. Oho. Ja, ja, on e di që për fillimit, Elizabeta, s'po du e lë mi dhonë bordhit në rësysë e prejka, dhe di on e që shonë bordhit. Po Elizabeta për mu, për fillimit ka ka pas diçka me gëzimin. I pëlqen gëzimin. Po, më e di edhe më unë ka thonë. I pëlqen gëzimin. Po, për çaton s'po du mi thonë se kjo e di prej këtë. A përten s'po du me lëndu se edhe një edhe... Po, prap se prap, unë e kom po më njerë që Elizabeta u kondesht me bo me gëzimin në dorësmën, se edhe shkojnë mirë, edhe për shtotun edhe... Ta, si jo përzina në bojnë shka dojnë, ojnë veç edhe është mendimin temë. Kosh shkën në finalje, halal i koftë. Kosh nuk shkën, s'ki shka banë, bro. S'ki na ndorë ku gjanë. Po jo, mësës. Musë më jetë hotri. Asë më. A shkaj, asë shkaj. Eq vla, unë adi që është qëllimi jemë gjelë, kur dalë për këtu hit, që me thonë me dalë faqe bardë. Po. A betim, jo me thonë njerëzit të rrugës kur të mshojnë, më mpështim. Puh, je konë shumë i keqe. Normal. Vla, unë kom hi me qëllim. Mos mja marrë fëtyren as vetës, po as familjes. As kërkujna. As kërkujna. E, ta mëri në finalja, as mëri, vlau, ta një... Pune vogël. Pune vogël. Dhe veç që kena marrë pjesh, onsht fitore. E ta shkosht fitën, bro. A mësoja? Unë pa e them publikisht. Aji e thot në përcep, aji e kështë e thot Valentines. E i bindur ti që aji se bodasme me Elisabetën? Kush? Aji. E bo dasmën, ta boj, është publiku që e vendosë. Dinë më më fundë. Edhe baba da vendosi të djelën. Jo, jo, unë jam i aftë që po bëj, ja ku e ke kamrat, jam publikisht që po e themë. Po ti a i në bimë. Këtu the, shko në gjoje që po thot gjelën. A i në bimë që se po me këta apo nate, a i në bimë ti. Kash, po të bëj pyetjes. Edhe që shko thoi Asamet, mua beti jash. E o beti. Jo, po ti tani, dhe sa ma bole pyetjen, edhe dëshpërojmë, edhe jo. Dëshia i më ma dhe ta bëj dasmën me Elizabetën, qysh unë e kam. Po normal kërku, të duhet Elisabeta për të vajtë në finale. E para, dhe dyta, se dëshpëron, se shkoj në finale, se nuk shkoj, mund të ketë sfida tjera, plot me shku në finale. Ma se mërzisë, se në ryshema, janë të lalë katë.